Falni pak, a kanë nevojtore këtu? Më kuptoni? Shqip? Toni? Jo, dua të shkoj nevojtore. Do you speak English? Yes, I need to go to the bathroom. Okay, right here. There? Okay, thank you. Mirëdita, si jeni? Desha të pyes diçka, mundem të lutem? A më kuptoni? Të pyes për reformën pensione. A i keni marrë pensionet? Francuz keni? English. Jo, Shqip. Shqip, Shqip. Shqip, ja, ja, bravo. Jo, jo Shqip, jo, Shqip, Shqip. Shqip, unë jam të fol Shqip. Не знам език. Виж колко Čekaj, koji Deutschland, Deutschland. Jo, Franca, jo. English, English. Španski? А, шпански. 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 Кой знае? Da je ruski, ne, Ja. A Shqip, a nuk dini Shqip? Skopje, Shqip, kako? Skopje, Shqip. Ne, Shqip, Shqip, unë jam të fol Shqip. Dua të pyes diçka juve. Për ja ništa nisam učio, da je ruski, da je francuski, da je germanski, kako razberem. Ama juve nuk dini Shqip, ë? Gjuhë Shqipe. Si angli, si Shqip. Čekaj, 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 što zakon? Desha të pyes pak për vendin këtu, për Strumicën. Ama nuk di, unë nuk di Strumica. No, nema ви. Што е? Idemo ti, Nuk di. dečki, ja to ne angli. Ама ти се негово друштво. Koji društvo? Jo. Anglijski, Не би негови. na koji jezik? Shqip, Ko si? Shqip. Sprechen Sie Deutsch. Ти се негови. Кој ли си? Заедно ли си? Bar ga ovdje! Ej! Ček sa, anglijski govoriš. England. Di anglisht. Ne, e što? Koji? Koji jezik? Shqip, Shqip. Obični? A Shqip, q, q, Shqip. S'më kuptoni domethënë. Може да се разбираме. Не, Sprechen Sie Deutsch. Nicht. Parlez-vous français? Nicht. Švedska, Švedska. Ku mund të shkoj unë? Ku është qendra? Park, Okej. park. Po, imaš Faleminderit. Ditën e mirë. A din shqip ti? Jo? A të të mësoj pak unë? Ditën e mirë e dishe. I know what ditën e mirë means, but nothing else. Mirë dita. Mandarina ka? Mandarin, sa është kilja? Sa? 6 dinar. Sa i bia ajo? Din shqip, a mund të folish? Shove, Shqip, a din? kako bi si pa din? Ja, 6 dinar. So. A, mundet s'ma pish kështu. Sa kështë? Po, dua kështu. Mandarina. A më kupton kur fol ose? Koliko sa? Ndoshta se di sa edhe pak. Edhe pak. Koliko be? Toliko li? Okej. Okej. Mirë, mirë është. Sa do të paguaj unë? 45 dinar. Zatura mu šte, no 50. Në rregull. Ja, Prit pak ta shoh. ja, 50 dinar. Okej. Ka gjë të paguaj unë, ë? Ja. O, mirë. Ja. A është mirë? Faleminderit. Mirëdita, a mund të pi kafe me ju? A mund të pi kafe me ju? Bashk. Mundet? Hajde, kaži. Kafe të pi me ju, a mundet? pi kafe me ju, unë, me ju. Kafe të pi. Ne sa ka kafe do pi. E dini në çfarë gjuhë po flas? This is on Albanian, or? Yes. Dini ju shqip të më ktheni diçka për shkak se unë nuk di maqedonisht. I don't understand what are you telling to me. A mund të vi në kafe me ju unë? Të pim nga një kafe. I don't understand, sorry. Mirë dita. A mund të pim kafe bashk? Kafe bashk, a mund të pim? We don't speak French. I don't speak French. No. Unë flas shqip. We don't speak. Shqip flas. Ah, no. A e din çfarë është shqip? I don't understand you. A mund të pim kafe bashk? Kafe. Të pim bashk. No. Pse? Da li može da piješ kafe s nas? Mund të pi me ju kafe. Ja. Më kuptoni se çfarë po them? Ne razbiramo definitivno. E dini se çfarë gjuhë po flas? Ne, ne razbiramo. Shqip flas, shqip.